Njihuni me gjyshen më seksi në botë. E gjeni dot sa vjeçe është? Një gjyshe australiane po sfidon vajzat e reja për të zgjedhur Miss Maxim 2018, Gina Stewart, e cila është nëna e 4 fëmijëve dhe gjyshe e një mbese, është një nga finalistet e këtij konkurrimi. Me një pamje shumë rinore, do të habiteni kur të merrni vesh se sa pranvera ka mbi supe. 47 vjeçarja ka më shumë se mbi 40.000 ndjekës në Instagram, shkruan Daily Mail. Ajo ka treguar edhe për sekretin e rinisë së saj dhe ka pranuar se ka bërë vetëm një ndërhyrje. Ndërhyrja ime vetme është smallimi i gjoksit. 10 ditë më parë, nuk përdor botoks pasi dua të plakem natyrshëm. Marr pjesë në konkurs për të frymzuar femrat që ta duan veten dhe moshën e tyre, shpreh Gina.